shkencëtar, publicist, poet e kompozitor. Ishte figurë shumë dimensionale që la gjurmë të pashpyeshme në historinë më të re kombëtare dhe evropiane. Gazbenzojmi ishte projektuesi teorik e juridik i shtetit të pavarur dhe sovran të Kosovës. Gazbenzojmi me profesionalizëm dhe vendosmëri arriti që të argumentoj dhe të artikuloj kërkesat për Republikën e Kosovës, për vetëvendosjen e shqiptarëve, për kushtetutën e Kosovës, për shkëputin nga Serbia dhe barazinë e plotë të shqiptarëve me popujt e tjerë të ish Jugoslavisë. Profesori Gazben përveç që ka qenë një ligjerus i mirë, po ashtu ka qenë edhe përgatitur kombëtarisht mirë, na ka sqaruar edhe për të ardhmen e Kosovës, në cilën gjithmonë ka theksuar se Kosova duhet të ketë një status më të lartë politik dhe juridik. Askush në Kosovë, në shkencën politike dhe juridike, nuk e argumentoj më mirë se profesor Zajmi të drejtën e Kosovës në vetëvendosje dhe në pavarësi. E të vërtet, a i shruhet me një argumentim të shkëllqyja kushtetus dhe juridik që të tezët se Kosova asë njerës ka qenë pjesë e Serbisë, sa jo është marë dhunëshëm, është aneksuar dhunëshëm. Në Kuvendin Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, mbajtur me 14 qershor të vitit 1990, Akademik Gazben Zajmi ka paraqitur argumente shkencore për pozitën e re kushtetuese të Kosovës. Çastja jonë ndaj çështjeve kushtetuese në përgjithësi dhe çështjes së pozitës kushtetuese të Kosovës duhet të jetë çastje kreative dhe me program pozitiv nisur nga dy koordinata: barazia e qytetarëve dhe nacionalitetëve në Kosovë, ku qytetarët janë fokusi në Kosovë ashtu si në Jugosllavi, si edhe barazia bjo politiko-institucionale e Kosovës në federatë. E gjithë kjo, në shenjë të respektimit të dignitetit njerëzor dhe nacional të njeriu, qytetarit dhe kolektiviteteve njerëzore dhe nacionale, në shenjë të ngritjes së respektit miqësisë, barazisë dhe ngrohtësisë së ndërsjellë në mes të njerëzve dhe nacionaliteteve në Kosovë, të cilët me shekuj e shekuj jetuan së bashku në këto hapësira, pa pasur nevojë për gara shtetë për politike se cili për tyre është më i lashtë në këto hapësira. Në shenjë të ngritjes dërthurës së marrëdhënieve të reja të barazisë dhe respektit reciprok në mes të popullit serb dhe popullit shqiptar në Jugosllavi, në dobi të mirëqenies së tyre demokratike, në shenjë të mirëqenies dhe stabilitetit të Jugosllavisë mbi bazën e barazisë kombëtare, të respektit dhe të miqësisë reciproke në mes të njerëzve dhe nacionaliteteve të saj. Në bazë të propozimit të tij, Kuvendi Akademisë ka miratuar si dokument deklaratën që delegatët e Kuvendit të Kosovës të miratojnë deklaratën kushtetuese që Kosova të shpallet njësi e barabartë në kuadër të ish federatës ose konfederatës atëshme të Jugosllavisë. Pra, akademik Gazben Zajmi ishte kërë iniciatori dhe autori i deklaratës kushtetuese të kuvendit të dy kurrikut të vitit 1990, me të cilën proklamohet botërisht vetësia e Kosovës. Kam pas nderin si asistent të asistoj në redaktimin final të kësaj deklarate dhe mund të themi se ka hu bazët e shtetit Kosovës. Kur maheshin mbledhja dhe ndërpreheshin mbledhja të kuvendit, delegatë shqiptarë ishin në konfrontim total me delegatë sërbë që të mërnin urna prej Beogradi. Ishim dikun të atër Keku, që ka qenë tash Keku, atër e thëshim të Amala, po unë allë dhe tha, ti ke njerës që njehë në delegat, pëse mës të thuash të bëjnë një deklarat të tilë kushtetuese. Thash, kush të shkruja, aty s'ka njerës që mund të bëjnë një deklarat kushtetuese, janë pa përvojë, sa just është probleme, bëjmë. Edhe e lamë të nesëm e të takohemi dhe u takuëm me Gazmenin, me Becurin ti, me edhe më drejtë këtu, me zdi tashtu, në këtë ambjent ku po jemi, ku po gjirojmë tashtu. E kështë shkru në një letër me të shkrimin e ti. Edhe ullim ma diktoj gjithë tekstin që ishte me preambull, me pikat e deklaratës kushtetuese dhe me, më thonë, pjesën përmbyllëse dhe ma dha tekstin, të shkrimin. Atë tekst, pastaj, të shtypën letër, ja u dërsova dy delegatëve, të cilët kisha, lidhje gjatë, Sabrija Shonin, të cilën e kisha Bazana, edhe Leonora Benishi Zajmi, Preza Kogër, që ishte delegate, mjeke, i thasha, a vëzëni me ishte në procedurë, se tashma kuvenja u kishte mbyllë dyrën, aty në pilejën të zhvillojnë
aktivitet në për komisione, ashtu si ka qenë praktika për, për delegat, deputat. Sa jo, është pas një problem, s'ka e morën dhe kishin fut në procedurë në